Projekti i parë është mi hap projektet sikur janë konë përpara fabrikat, si janë të mbyllta, janë zapume, mi hap. Ajo është. Edhe aty po them do të mu qu gjakovart, edhe me vazhdu, edhe mi hap projektet. Me takime që po të bjen me qytetarë, cilat po janë fjalët e tyne, çfarë probleme po kanë, që po shprehin me ty mandej? Që gjakovarin ku ta takojsh, pa ta nëshu një mesele, nuk e len, mas pari. Edhe unë e qeshi shumë me gjakovarë se mas pari janë zemër mirë, mikprica janë. Gjakovarët nuk ankohen shumë. Janë pak si të mbyllë shtu, si dojnë, a gjakovarët presin. Dhe besoj se gjakovarët veç presin për mjanicë. Edhe ata kam për Gjakovën. Cili është projekti i parë që e kishe bërë në Gjakovë në rast se ishe bo asamblest, problemi i parë që ta kishe vrasë synin edhe që të kishe thonë me që të duhemi më mirë? Projekti i parë është mi hap projektet sikur janë konë përpara fabrikat, si janë të mbyllta, janë zapume, mi hap. Ajo është. Edhe aty po them do të mu qu gjakovart, edhe me vazhdu, edhe mi hap projektet. E kena ku me ditën. Do më thonë prej ankesat janë ku me dita ka xerr shumë punëtor, s'kam pas qare. Na 6000, unë qysh e di, qysh jam informuar ku me dita i ka dikun 6000 punëtor. Mund na më kon pak gabim, na do të më kon mirë njerëz në këtë punë, jo me edhe me mbyll ata, se mundet edhe mu mbyll, ku të sjellën keq shefat kryesor. Prej, tham prej qeverisë, a? Se unë e kam punën të qeveria. Dhe më thonë gjakovart janë fabrikat. Që mujna më prunë? Në Kosovë kemi fol, kemi për shtazë, kemi fabrikën e koncentratit. Dhe më thonë, na presim marrim për Serbie, janë ato prunë. Pse me prunë për Serbie kur e kemi këto? I kemi Devolt, i kemi tjertë, dhe në Gjakovë. Që kjo është ka priti une, mas pari na, me ble prej tonëve, tek me shit eksportin. Kjo është e pritmja jeme. Edhe këta du të me bana. Edhe na mujna me arrit çdo shtëpi në katune ku ti ka 3 lopë mundet mi ba dhe 30 lopë, ose 13 lopë. Eksportin e qumshtit me ba dhe në Gjermani, ose në Austri. Dhe më thonë, na blejna për Serbia. Dhe kjo për mu nuk ka në rregull. Kjo nuk është në rregull. Do të thotë që kjo është tani parë që ty tu ka dukë që s'është në rregull edhe ke vendosur më kthy në Kosovë, mandej edhe me kandidu për asamble në Kosovë. Edhe me mujt diçka me arrit bashkë. Edhe në qoftë se s'mujna me arrit mrena vitit, me bashkëpunu me njëri tjetrin, më kon qelt të hap, jo të mbyllt, me ditë ku janë gabimet. Më ulë njëri me tjetrin, qërë na kemi në katon, ta tham një shtëpi kushërinit tem. Një burr punëtor, i ka 7-8 lopë. Kur nuk ka konkurru për diçka, se s'den, s'ka di ku mi marr. Kur s'ka shku kush mi afru mi thonë, ej, këta mundesh me marr ti. Kemi djali ti do më u kthye, ka gru në Gjermankë. Gruaja ti gjithçysh tash e kryen një zanat, thot unë du më u kthy në Kosovë. Qysh më u kthy ai ku nuk ka shtall të love. Ka një shtall të vogël. Do më thonë, qëto du mi mundësu njerëzve, të hapën dhe më u kthy njerëzit. Kemi shumë njerëz se dojnë më u kthy. Kam taku edhe në fshat unë një, a kthy do me hap një farm për pula. Do më thonë, këto janë mundësit më u lidh me njëri tjetrin, më fol, më kon të lidh, të hapt me njëri tjetrin. Do më thonë si mas teje, veç ti menon që njerëzit që jetojnë jashtë nuk shohin perspektivë në vendin e vet dhe kjo është arsyeja që mandej nuk ju shkon mendja me ardhë dhe më kthy me investu diçka në Kosovë. Ajo është përbes, ajo është. Se krejt dojnë me ardhë këtu. Unë ta përmena familjen Biiqi, këta me bo më konë në Kosovë në rregull. Qeveria minimum 5 fabrikat më dhona për Gjermani e mujnë më ardhë në Kosovë. Unë jam kom taku me Daniel Günther, me ministra presidentin, Schleswig-Holsteinit. Kemi fol për një pikë të vogël. Këto tankat ku hin nafta, për tankat e vogla, këto se hapën kapakat. Mi prun Kosovë dhe mi polorat. Për këta kam bisedu, a na jep VW-ja. Do më thonë njëri do të... Po, nuk janë sigurt. Na e dim që është momental në çfarë gjendje jena. Po, inshallah ndryshon diçka, por në Kosovë, a në Gjakovë, ma merr menja PDK-ja vazhdon. A menon që kësaj eri mundet me fitu PDK-ja në Gjakovë? PDK-ja do të fiton. E kemi Ervin Shabonin, një djalë i aftë. Ish e, për naftën, inspektor, do më thonë e kalon atë punë për me qitë Kosovën para, ose Gjakovën. Në rast se zgjidhesh asamblejës, a menon që kemi mungu grus të shtëpia? Tani kemi kanë me të met anash pak çto punë që je tu i bë kanë me met kësaj me bë më shumë? Jo, një meqin, ose në meqin punë pak si anash, koni do më thonë një shumë i mirë, se i në të marrë kohë edhe për tjerë. Më punu krejt bashkë. Pyete se qysh i duket kësaj nëse të ishe zgjedh asamblejës, me i kalu një ditë për shembull pa ty, pa të pa, se tani mundën me pas qytetarët ma shumë nevojë për ty, me thirr ata ma shumë. Wie wäre, wenn ich gewählt werde und ein Tag bist du ohne mich? Dann denke ich, bin ich so selbstständig, dass ich klarkomme. Klar vermisse ich dich, aber ich freue mich, wenn du deinen Posten, den du hast, gut machst und damit auch Erfolg für die Leute in Gjakovo bringst und gleichzeitig für uns. Është e kënaqshme, mas pari mërzitet se s'jam, po ka ana tjetër kënaqje se jam për njerëzit, edhe muj me arrit diçka për ata. Edhe është kënaqshme se muj me arrit unë.